Edicionin në 19 i festivalit ndërkombëtar të vokalit operistik Marie Kraja do të zhvillohet nga data 29 deri më datë 31 mars në skenën e operas. 15 konkurrent nga 4 kontinente do t'i bashkohen garës për të fituar çmimin e madh që mban emrin e themeluese së operës së parë shqiptare, Marie Kraja. Këngëtarët do të gjykohen nga një juri ndërkombëtare. Drejtori ekzekutiv i festivalit Levi Saliaj thotë se emrat e njohur të muzikës shqiptare do të këndojnë me këngëtarët operistik. Mbetet sërish gara e arjeve, nëse në datën 30 pjesën të garës së këngëve ata do ta duetojnë me njëri tjetrin. Ndërsa më pas juria vendos në mbrëmjen e datës 30 se cilët janë 8 finalistët, duetet nuk do t'i këndojnë më me njëri tjetrin, por do t'jenë zërat më të mirë të muzikës shqiptare, si Aurela Gaçe, Juliana Pasha, Elhajda Dani. Festivali është konceptuar si një spektakël televiziv me qëllim për të ofruar një frymëtor të operas për dëshamirësit e artit në Shqipëri, e megjithatë organizatorët kanë pasur vështirësi, sidomos financiare. Opera kushton. Kjo është vështirësia e parë që na lind publiku në sallën e teatrit të operës të dëgjojnë opera edhe nëse nuk kanë dëgjuar kurrë. Marie Kraja do të vinë në prezantimin e sopranos fituese të edicionit të kaluar, Enkeleda Kamani e Blendi Salaj, ndërsa nuk do të mungoj edhe baleti. Festivali mbetet promovuesi vlerave më të larta të artistëve të rinj.